Sot do të flasim për gjendjen ekonomike të vendit tonë, por gjithashtu dhe për përmbytje dhe dëmet e shkaktuar, le të themi vit pas viti, fatkeqësisht të përsëritura. Me mua në studio është Erion Braçe, deputeti i Partisë Socialiste, njëkohësisht edhe kryetar i Komisionit të Ekonomisë. Mirëseerdhat. Mbrëmje. Zoti Braçe, duhet ta nisim me një rritje të premtuar nga qeveria për pagat e mësuesve dhe pedagogëve prej 10% dhe të pensioneve prej 3%. Si shikoni këtë iniciativë të marrë nga qeveria dhe përballë edhe faktit që opozita e quan, le të themi, një veprim me propavie elektorale? Në bazë, mundet, nga pikpamja e opozitës mund të jetë dhe kështu, por unë nuk duhet bëjt keqin që në fillim, me të kujtoj që pothuaj se çdo vit elektoral, gjatë kohës që qeveris të kjo opozitës, është po e njëjta, janë të njëtët ministra, ta themi, të asaj qeverie që sot drejtojnë opozitën, cilët kanë marë vendime, naturisht jo të kësaj natyre, sepse këtë herë janë bi 110 milion dolarë, cilat shkojnë të përdojtë si rritje pagash dhe pensionash në Shqipëri. Por unë mendoj që kështë ardhur koha për të rritur pagat dhe pensionet, dhe naturisht për të bërë edhe një shpërndarje më të mirë të asaj që ne konsiderojmë rritje ekonomike vit për vit. Kështu që besoj që është një vendim i drejtë për rritjen e pagave, për të gjithë administratën publike, ashtu si që unë pres, që qeveria të marrë një vendim, për rritjen e pagës minimale me qëllim që të ndikojë edhe mbi pagat e sektorit privat, sepse nuk do të jetë e mjaftueshme që të rriten thjesht dhe vedhëm rrogat e 90.100.000 buxhetorve në Republikën e Shqipërisë, por, një herësh, të rriten edhe rrogat në sektorin privat. Dhe unë besoj që tani është moment që kjo gjë të ndodhë. Pasi është konsoliduar një trend të rritës i ekonomisë kombëtare, pasi është konsoliduar një trend të rritës i të ardhurëve në buxhetin e shtetit, natyrisht që edhe qeveria, por edhe supermarketet private duhet kanë parasysh pikërisht këtë gjë. Të rrisin rrogat për punëtorë. Ai ka kjo qeveri? Ndërkohë që para? Po janë, parat janë në buxhetin e shtetit, janë planifikuar. Se atëre kishte vështirësi fondimentare kombëtare ta pranonte këtë iniciativë. Madje ja ta mbroj. Janë të planifikuara edhe para rritur borxhin në buxhetin e shtetit. Viti i ardhshëm do të jetë viti i parë ku ne rrisim rrogat dhe pensionet, por pa rritur borxhin prej ushtrimit financiar të vitit 2017. FMN natyrisht i bën një analizë të plotë të gjithë treguzve makroekonomik në radhë parë dhe pastaj treguzve të buxhetit të shtetit në radhë dytë me fokus të posaçëm. Shpenzimet e tepërta, të ardhurat, rritjen, trendin e tyre dhe natyrisht pastaj edhe deficitit, që është prioritet, jo vetëm i Fondit Monetar Ndërkombëtar, por marrëveshje me të edhe jonë, me qëllim që ne të vazhdojmë trajektorën në ulëse të borxhit. Ky është viti i parë ku borxhi po ulet. Viti 2017 do të jetë viti pasardhës me borxh të ulur dhe natyrisht edhe me rritje të pagave dhe pensioneve. Ndërkohë që trendi i investimeve do të vazhdojë të jetë prioritar edhe në buxhetin e vitit 2017. Do të ketë një marrëveshje të re me Fondin Monetar Ndërkombëtar pas skadimit në mars të 2017-s? Me thënë të vërtetën, unë kam dëgjuar ministrin që flet për një marrëveshje të re me Fondin Monetar Ndërkombëtar, por një marrëveshje të një karakteri tjetër. Me thënë të vërtetën, unë sekretari i Komisionit të Ekonomisë takim e misionin në Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe kemi fund të këtij muaji dhe natyrisht që besoj që aty do të kuptoj edhe unë diçka më shumë nëse Shqipëria do të vazhdojë në një marrëveshje me Fondin Monetar Ndërkombëtar, të cilës do natyrë qoftë ajo apo të ta ndërpres të bashkëpunim. Për vete, preferoj që Shqipëria të vazhdoj bashkëpunimin me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Qoftë edhe në një marrëdhënie të re, por që të jetë këshilluese dhe monitoruese e fort për çdo qeveri, edhe për qeverinë tonë, po edhe për qeverinë pasardhëse, në rrëse verdikti i popullit do të jetë i ndryshëm nga ky që është sot. Ministria e Financave po diskuton me Fondin Monetar Ndërkombëtar për projekt ligjin për amnistinë, le të themi, ose për faljen e detyrimeve dhe gjobave të biznesit. Ju jeni dakord me këtë amnisti dhe çfarë do të sillte? Kjo do të sillte, le të themi, një frymarrje të biznesit apo do të krijonte edhe, le të themi, një klim jo të mirë për ata që kanë paguar apo jo? Tani, shikoni, unë sa herë pyetem për këtë çështje e faljeve apo të amnistive, jam në një dilemë shumë të madhe, midis asaj që unë besoj dhe që unë mendoj. Unë jam i majtë dhe natyrisht jam kundër një amnistie fiskale, sepse mendoj që në këtë vend është një pakicë ajo që nuk ka respektuar ligjet fiskale në fuqi. Dhe që vazhdimisht i është mangur dhe i është mangur duke krijuar dëme të mëdha për buxhetin e shtetit. Ndërkohë që shumica në këtë vend
kanë respektuar ligjet fiskale, kanë paguar detyrimet tatimore, apo po ju marrë shëmbullin më banal, ose dy shëmbuj që janë shumë signifikativ. Bëtë fjallë për taksat e makinave, ndërkohë që jo thjesht për shkak të sistemit, që është i tillë që duhet shkosh atje, të presësh rradhën, të paguash taksat e makinës e tjerë me radhë, nga një herë bezdisesh, ikën, unë e kam këtë lloj vesi, dhe që pastaj duhet të nxjerrin emrin në gazetë që ti të shkosh atje, detyrohesh, shkosh, paguash atje me radhë, por unë i kam paguar. Ndërkohë që kanë këtë vend njerëz që shëtisin me makina shumë shtrenjta që e kanë për sport, mos shkojnë paguajnë taksë. E makina, fjala bie. Çfarë do të thënë kanë për sport? Po kanë për sport, mos është mënyrë jetesës, duhet ta paguaj këtë. E kam që 7, e kam x 6-7, ku diun që vjen më pas, e tjemë rrasë, s'kam arrit ndo njerë, ke a i niveli me x shumë, por po them, e kam mënyrë jetese që të thonë që nuk duhet i paguaj taksa. Tani, natyrisht që vjen një moment, kur kryon dhe detyrime, shumë të mdhaja për kundrejt bugjetit shtetit në këtë aspekt. Dhe natyrisht që duhen pastruar logarit. Dhe vetëm nga kjo pikpamje, mundet që të pranoj, e vështirë që ta votoj, po mundet që ta pranoj për ta diskutuar një çështje të tillë. Por thash, prej bileve të mia, unë jam kundër amnistive fiskale, sepse respektoj shumicën e qytetarëve të ndershëm të këtij vendi, apo të sipërmarrjes ndershme të këtij vendi që vazhdon të paguajë 1-1 detyrimet fiskale. Krahun tjetër, jam kategorikisht kundër që kompani, të cilave shteti ju ka dhënë privilegje të mëdhaja për të ushtruar bizneset të tyre, siç janë kompanitë e prodhimit naftës, fjala bie, Tankers Petroleum, Stream Oil, apo të tjera të kësaj kategorie, që kanë krijuar detyrime të mëdha fiskale nga njëri vit në tjetër. Madje i kanë krijuar këto jo për sport, po duke mashtruar në kuriz, jo vetëm të atyre marrëveshje hidrokarbure që kanë rregulluar të marrëdhënien midis shtetit të tyre, por edhe në kuriz të autoriteteve fiskale të vendit, të cilat nuk duhet të falen në asnjë mënyrë. Ky qëndrimi, dhe natyrisht ky qëndrim do të diskutohet edhe në komisionin parlamentarë të ekonomisë, por natyrisht ju thash që ky qëndrimi im, majoranca mund të ketë një vullnet që mund ta tejkaloj edhe qëndrimin tim personal apo qëndrimin cili do deputeti tjetër në këtë aspekt me qëllim që të bëjë një pastrim themelor të gjithë llogarive apo të çlirojë biznesin nga një barr që unë më shumë e shikoj si barr për llogaritë e buxhetit të shtetit sesa si barr për biznesin, me thënë drejt. Se ai që është mësuar të mos paguajë asnjëherë natyrisht e ka konsideruar i ka konsideruar ato para që nuk do t'i paguajë asnjëherë, ndjek ato procedurat duke shfrytzuar në maksimum korrupsionin në gjykatave shqiptare dhe kur për ta deri tani nuk mund të jetë marrë një vendim drejtësie që ata të jenë në kushtet apo në afatin për të paguar ato gjoba apo ato kamat vënesë. Pak ditë më parë qeveria ristrukturoi administratën, le të themi, të tatimeve dhe doganave. Ju mendoni se kjo do të sjellë një impakt pozitiv në rritjen e të ardhurave apo çfarë ishte kjo? Po si t'ju them, unë, po ja u them juve të shi, unë kam qenë një nga stimujt që në administratën veçanërisht të atimore të kishte një ndryshim. Për shumë arsye, të cilët ata që, apo personat përgjegjës me cilën kemi ndarë tavolinat përbashkë ta pune, me thëndë vërtetën, jo politike, po pune, i din, i njohin, kontestet e mija vazhdimisht për administratën fiskale, për lishmërin, zbatimin e saj në marrëdhënie me sipërmarrjen apo me ato që konsiderohen detyrime, që sipërmarrja i ka buxhetit të shtetit. Kam qenë i ashpër në këtë aspekt, natyrisht që kam kërkuar që puna të shumë fishohet dhe natyrisht të mos ketë dallim përkundrejt bizneseve, dhe kjo duhet niste nga bizneset dhe mbaja. Pasur selektime? Por unë kam pasur pretendimet e mija. Shpesher kanë rezultuar të vërteta. Shpesher janë kontestuar. Ashtu si që kanë pasur kontest, jo vetëm në këta aspekt, po edhe në aspektin tjetër të vonesave dhe daljes për teja fatave të vendosura me ligj, apo të vendosura edhe si angazhime tona të qarta parimore për kundrejt si përmarjes, veçanërisht si përmarjes në bujësi, përsa i përket të rimbursimit atimi bivlerë në shtuar. Kontrolëve të shpeshta, kontrolëve të zgjatura. Vonesave në kohë për ata njerëz që parati duan, sepse blejnë materiale për të nxjerrë në eksport produkte bujqësore të Shqipërisë. Kështu që kanë qenë një seri gjërash, të cilët më kanë bërë vazhdimisht jam kontestues përkundrejt organeve fiskale. Natyrisht që jemi në fazë 3, unë besoj shumë
që të dy drejtuesit e rinj, drejtueset, është akoma më mirë që janë drejtuesit sërish, drejtuesit e reja të administratës fiskale, qoftë tatimore, qoftë doganore, kanë hyrë në punë, që në ditën e parë të emërimit të tyre dhe natyrisht do bëjnë më të mirën e mundshme për të realizuar jo vetëm planin e të ardhurave, por për të realizuar dhe gjitha politikat e tjera që përmes këtyre organeve fiskale qeveria i adreson drejt për drejt në sipërmarrje të ndryshme të vendit me fokus veçanërisht me fokus shumë të madh eksportit. Është shumë e rëndësishme që Shqipëria të vazhdojë të hapë ekonominë e saj dhe natyrisht të eksportojë produktet e saj, për cilat më lejoni t'ju them që ka aq mund dhe sakrifica për t'i prodhuar, veçanërisht në sektorin e bujqësisë, për të mos folur për industrinë e lehtë përpunuese, që është përgjithsisht janë tekstile, po që kanë thash aq shumë sakrificë në punën e tyre sa s'ka ku çojmë. Ndërkohë, Ministria e Financave ka përsëritur disa herë se nuk do të ketë rritje të taksave dhe nga ana tjetër... Jo, për këtë vit nuk do të ketë absolutisht asnjë rritje taksash. Dhe ndërkohë nga ana tjetër, po përpiqet le të themi për të ulur gjobat për biznes. Po, fillojmë që nga java tjetër, do të fillojmë diskutimin e ligjit të ri për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë, si parashikon një seri lehtësirash procedurale për gjitha sipërmarrjet, përfshi edhe uljen e gjobave. Çfarë sjell kjo politikë fiskale? Çfarë? Po, natyrisht, me thënë të vërtetën, lehtësi është, por unë do të vazhdoj të apeloj për kundrejt biznesit, apo si për marjes të themi, tek një gjë komplet tjetër, tek kultura e të qenit të regullt në pagimin e detyrimeve fiskale për kundrejt administratës shtetit, pra organeve fiskale të shtetit. Do tjetë lehtësia më madhe për ta në qofë se qënë kryet vitit, bëjmë planet e tyre të biznesit dhe planifikojnë në ty eksaktësisht detyrimet tatimore që kanë përkundrejt administratës shtetit. Ama në krahun tjetër, janë vendosur që me ligjet që ne kemi miratuar në fund të vitit që shkoi, përgjegjësia e çdo administratori fiskal, pra inspektori, tatimori, e tjerë me radh, në dogana apo në tatime, natyrisht do të jetë maksimale në qoftë se abuzon përkundrejt sipërmarrjes, apo hyn në marrëdhënie me sipërmarrjen për të bërë bashkërisht pjesë ndonjë skeme që në fund fare rezulton me evazion fiskal në dëm të shtetit, duke ndarë para me njëri tjetrin, pra edhe sipërmarrja, edhe inspektori i shtetit, pra inspektori i tatimeve të doganës, me qëllim për të shmangur para të tjera që normalisht i takojnë buxhetit shtetit. Unë vazhdoj të apeloj, ja u kam bërë me dije edhe në Komision të Ekonomisë, kur kemi qenë përballë me gjithë drejtuesit e organizmave të biznesit në Shqipëri, që ju kushton më pak të planifikojnë tatimet dhe taksat që duhet paguajnë, sistemi jonë është vetë deklarativ, pra e lë këtë gjë në dorë të sipërmarrjes, dhe natyrisht inspektorët i lënë dorë vetëm kontrollin e vetë deklarimeve tatimore të sipërmarrjes. Kështu që do të jetë më mirë për ta të deklarojnë ligjërisht, të deklarojnë gjithçka që është detyrim fiskal përkundrejt administratës shtetit, dhe do t'ju kushtojë shumë më pak sesa të hynë në marrëdhënie me inspektorët e tatimeve, marrëdhënie korruptive kjo, apo do t'ju kushtoj shumë pak se sa të trokasin në dyert e gjykatave të korruptuara, ku ata më mirë se sa unë e din që kanë paguar miliona për t'ju shmangur pasaj vendimeve të administratës statimore. Ndërkohë ju keni premtuar se do të nisni hetimin e të gjitha kontratave koncesionare të dhënë nga qeveria Berisha. Cilat janë ato më problematike në Komisionin e Ekonomisë? Shtythem për këtë pjesë. Ato që kanë kosto më të lartë për bugjetin, le të themi. Praktikisht, ne, unë isha pjesë një grupi pune dhe i kemi analizuar një më një të gjitha kontratat koncesionare që kishin të bënin me fushën shërbime financiare. Pra, ato që lidheshin drejt për drejt me, apo kishin qënë, apo janë kontraktuar në Ministria Financa. Natyrisht që nuk kam fjalë të them për procedurat abuzive që janë ndjekur, që nga ftesa, pra hapja e një gare të themit mundshme, deri tek degradimi e asaj gare, deri tek ndryshimet e kriteret e asaj gare, pothuajse drejt personalizimit të kompanive që duhet i merrnin këto, koncesionet të parapërgatitura, kanë qenë propozimet pa kërkuar nga qeveria. I kanë sjellë vetë sipërmarrjet në ministrinë respektive, dhe ministria respektive pastaj është marrë me ndërtimin e procedurave për të dërguar këtë lloj shërbimi apo për të koncesionuar këtë lloj shërbimi me tarifa shumë të shtrenjta tek eksakt këta që i kishin kërkuar. Pra, në procedura, në çdo gjë
është shkelur çdo lloj ligji. Ngërçi në këtë histori është që ne kemi vetëm dy mënyra për të ndryshuar. Njëra mënyrë është ajo që u vërtetua apo u zbatua në rastin e konvencionit të skanimit nëpër dogana, dhe që konsistoi në marrjen përsipër të një barre buxhetore nga ana e qeverisë shqiptare për të lehtësuar sipërmarrjen dhe qytetarët e Republikës së Kipris nga ajo tarifa që ishte vendosur në kontratën e konvencionit, dhe mënyra e dytë është prishja e një anshme e këtyre kontratave, e cila natyrisht pasohet në një gjyq arbitrazhi. Dhe më lejoni t'ju them, për shkak të kopësitjes aq mirë të atyre kontratave, natyrisht do të ishte një barrë shumë e madhe për buxhetin e shtetit. Pikërisht në këto kushte jemi detyruar që të ngelemi në këto pozita që jemi. Aty ku kemi pasur mundësi buxhetore, kemi ndërhyrë për çliruar sipërmarrjen dhe qytetarët e Republikës së Kipris nga kjo barrë, aty ku ka qenë e pamundur përballimi i kësaj kostove buxhetore, jemi detyruar të tërhiqim. Dalim e pak tek përmbytjet, e vetëm se jemi dhe në stinën e reshjeve, por se është një fenomen. Më lejoni, para se sa të shkojmë ke përmbytjet, më lejoni të them vetëm një gjë. Po. Por lexoj prej disa ditësh në një hapësirë mediatike pjesë në një raporti, cilin natyrisht kam kërkuar këto dy ditë të fundit që ta kem të plot, për raporta të Agjencisë Kombëtare e Burimeve Natyrore në kompaninë Bankers. Është një tjetër konvencion shumë e rëndësishme. 97% e prodhimit të naftës në Shqipëri vjen nga ajo kompani dhe nga ajo kontratë, e cila tani po ndryshon aksionerët etj. Është skandaloz mashtrimi i ndodhur përkundrejt AKBN-s në radhë parë, Alpetrolit dhe pastaj organeve fiskale, është një përmas të paimagjinueshme. Unë besoj fort që qeveria do të marrë vendimin e duhur për të shkuar në arbitrazh më njëherë me kompaninë Bankës. Kësaj radhe të padisë qeveria për të kërkuar drejtat e saj dhe natyrisht për të marrë nga ajo marrëveshje të gjithë vlerën e tatimit mbi fitimin, i cili i është mohuar buxhetit të shtetit për shkak të mashtrimeve të mëdha të kësaj kompanie. Tek përmbytjet. Shkurtimisht, sepse ne ka përfunduar koha, këtë përplasjen në pushtet qendror dhe vendor, sepse vetë ministri akuzon në fakt pushtetin lokal që është neglizhencë tyre. Jo. E kujtosh kjo përgjigje? Ti gjërat e qarta. Pushteti vendor ka marrë me ligj vetëm një pjesë të inventarit të kanaleve vadice dhe kulluse në territorin respektiv të asaj bashkie. Emisarët qendror, emisari qymne, janë kanale shumë të mëdhaje që rregullojnë apo mbledhin ujrat, veçanërisht në atë zonë që është shumë depresive, që është zona e Lushnjës, fjala bie, siç është edhe zona e Lezhës, sipër Shkodrës, pak më lart etj. Janë detyrimi drejt për drejt i drejtorive rajonale të vaditës dhe kullimit që janë krijuar. Janë të mëdhaja. Un po ju them për atë territor që mbuloi, ajo drejtori është tërësisht e pajustifikuar nga kjo pikpamje, sepse fillon grupderdhi shkumbinit dhe përfundon në anin. Është e pamundur ta menaxhoj dhe natyrisht duhet që tani që fillojnë shirat, puna me vaditjen, me puna veçanërisht me kullimin në kanalet kryesore, duhet të kishte përfunduar. Remonti i hidrovorëve, i planifikuar çdo vit, duhet të kishte përfunduar. Për fat keq, nuk ka ndodhur kështu në gjithë territorin. Është kjo përgjegjësi drejt për drejt. Dhe unë po ju them, në rast se në këto territore ndodh që të ketë problematika, natyrisht që përgjegjësia nuk do të jetë politike. Përgjegjësia do të jetë e drejtë për drejtë administrative dhe pse jo edhe penale për ata njerëz që janë atje poshtë në territor dhe që nuk kanë bërë punën e duhur. Falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit ju.